الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا ونصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. आयात का तर्जुमा है और वो कहते हैं कि Përkthimi i këtyre ajeteve është: Ata thonë se askush në asnjë mënyrë nuk do të hyjë në xhenet përveç atij që është hebre apo i krishter. Këto janë thjesht mendimet e tyre. Thua ju, na sillni argumentin tuaj, nëse jeni duke thënë të vërtetën. Dëgjoni, e vërteta është që çdo kush që i nënshtrohet Zotit dhe bën mirësi, shpërblimi i tij është i sigurt te Zoti i tij. Njerëzit e tillë as nuk do të kenë frikë e as nuk do të pikëllohen. Ditët e fundit, dikush më shkroi që qeveria e re që ka ardhur në Pakistan do të bëj të njëjtat gjëra me ahmedianët që kanë bërë qeveritë e kaluara. Madje përmendi edhe emrin e një ministri, duke thënë se ai s'ka qenë mirë ndaj ahmedianëve në të kaluarën. Dhe tha se duket sikur prap do t'u vështirësohen gjëra ahmedianëve. Shkruesi ishte mjaft i shqetësuar në letrën e tij. Në fakt, Zoti e di më mirë se çfarë do të ndodhë. Por një gjë është e qartë. Derisa ekziston një ligj i tillë në Pakistan kundër ahmedianëve, i cili shkakton vetëm mizori, dhunë, atëherë qoftë kjo qeveri apo ndonjë tjetër nuk do të ketë ndonjë ndikim. Ajo që duhet të mendojmë është për një zgjidhje të përhershme për ahmedianët e Pakistanit. Edhe ahmedianët pakistanez duhet të luten shumë për këtë gjë. Pastaj, po të kishim ndonjë interes nga qeveritë e kësaj bote, patjetër do ta kishim edhe këtë shqetësim. Por ne mbështetemi vetëm te Allahu i lartësuar. Dhe padyshim që mbështetemi tek ai. Atëherë nuk ka nevojë të kemi shqetësime të tilla që ka ardhur filan në qeveri edhe do të ndodhë kështu. Po ashtu nuk duhet të mendojmë që nëse vjen filan në qeveri do të na bëjë mirë. Derisa Zoti i lartësuar është me ne, derisa lidhja jon është me Zotin,
जो चाहना है करना Nuk duhet të shqetësohemi për këto gjëra. में गुज़श्ता Këto qeveri materiale do të bëjnë ato që dëshirojnë तकरीबन dhe जब से e bëjnë kundër xhamatit, e bën kundër xhamatit edhe në të kaluarën, साल होने लगे që nga koha kur u miratua ligji kundër nesh në asamble afërsisht para 30 vjetësh. से मुखालफत ये Madje kundërshtimi vijon që nga koha e Mesiut të premtuar alayhis salam. Edhe atëherë, nëse jo në nivelin qeveritar, disa autoritar të qeverisë në bashkëpunim me kundërshtarët e xhamatit kurdisën intriga kundër xhamatit Ahmedia, pra kundër Ahmedianëve. बहरहाल चाहे एक नजरिया रखने वाली हुकूमत हो Qoftë ajo qeveri që ka pikpamje të kundërta me xhamatin, एमडीओ को apo qoftë në një tjetër, खारिज किया हो और यही एक वजह है ata i kanë përjashtuar Ahmedianët gjoja nga feja islame. खुली छूटती नहीं Në fakt, ky është faktori kryesor i kundërshtimit. Dhe pikrisht ky faktor जो भी हुकूमत आए e lën të lirë hoxhën të bëjë gjithçka kundër Ahmedianëve atje. एक तरह से हो रही है Dhe edhe gjatë kohës së qeverive të kaluara janë shkelur të gjitha kufit e dhunës. Dhe kjo dhunë vetëm po shtohet. और ना Pra, ne nuk mbajmë shpresë për në një mirësi nga këto qeverit materialiste, e as nuk duhet të mbajmë. Dhe as nuk na nevojitet në një certifikat për e tyre për ne, për të qenë musliman. जो खुदा ताला की नजर में मुसलमान है Muslimani i vërtet është ai që është i tillë para Zotit. जो ऐलान करे Muslimani është ai që deklaron se beson në njëshmërinë e Zotit të lartësuar. Beson në profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si profeti i fundit me shariat, si vula e të gjithë profetëve. और इस तारीख के मुताबिक Nga ky përkufizim, मान हैं Ahmedianët janë musliman, और एतकादन edhe me besim, edhe me praktik. Madje janë më musliman se të tjerët. ऐलान के बाद हमें गैर जबरदस्त Pas deklaratës son, कुछ भी जुल्म dhunën që po na ushtrojnë këta musliman të ashtu quajtur kushtetues, qeverit, ministrat e tyre dhe autoritar të tjerë, të gjithë këta vetëm po hynë në gjuna në sy të Zotit të lartësuar. कारिंदे हम पर करें ये अलग Kurse ne na çojnë më shumë afër Zotit. और हमें खुदा ताला के करीब ला रहे हैं Veprimet e tyre padyshim duhet të na sjellin më afër Zotit. हर अहमदी को इस बात का एहसास होना चाहिए Çdo ahmedian duhet të jetë i vetëdijshëm për këtë. Pikrisht, arritja e këtij afrimi me Zotin duhet të jetë synimi i çdo xhamati hynor. यहाँ अभी मैंने आईनी मुसलमान कहा Kam përdorur fjalët musliman kushtetues. Dua të sqaroj pak पाकिस्तान का आइन për ata që nuk e dinë realitetin. कि अहमदी Kushtetuta pakistaneze thot se ahmedianët nuk janë musliman sipas ligjit dhe kushtetues pakistaneze. मजे का खेल बात है कि एक जमहूरी से Kjo është shumë ironike, madje qesharake, që një shtet, duke pretenduar të jetë republik, qeveria e tij vendos për fenë e qytetarëve. बहरहाल Ky ligj që ishte miratuar në vitin 1974, 1974 में उसके बाद फिर diktatori ushtarak që erdhi më vonë e ka shtrënguar akoma më shumë. इस वक्त मैं Nuk dua të hyj në hollësira këtu. नहीं जाऊंगा बहरहाल इस आईनी Pra, sipas këtij vendimi kushtetues, ahmedianët sipas ligjit janë shpallur jo musliman. दुनिया में
Edhe pse janë Ahmedianët ata që paraqesin fytyrën e vërtetë të Islamit në të gjithë botën. Kurse pra sipas ligjit qytetarët e tjerë që nuk janë Ahmedian, sipas ligjit janë shpallur musliman. Edhe pse disa madje shumë nga grupimet që burojnë prej tyre paraqesin një pamje të gabuar të Islamit. Ato grupime që e njollosin Islamin. Shumë njerëz vazhdimisht më pyesin, madje edhe gjatë turneut tim në Amerikë e në Kanada, media në çdo vend këtë pyetje më ka bërë, që e kam përmendur edhe në hutben e kaluar. Ata më pyetën, Islami që ju paraqisni është i mirë dhe i bukur. Dhe njëherësh pretendoni që Ahmedianët do të sjellin revolucionin e Islamit në botë. Si do të bëhet kjo? Më pyesin ata. Unë gjithmonë u them, kjo tashmë nuk ka nevojë të thuhet do të ndodh, por kjo po ndodh. Çdo vit mira musliman të sinqert, duke e kuptuar këtë Islam të vërtet, antarësohen në Xhamatin Musliman Ahmedia. Antarësohen në këtë Islam të vërtet. Dhe inshallah taala ne do të vazhdojmë të bëjmë përpjekje derisa ta bindim botën që Islami është një fe plot paqe dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është ai i dërguar i paqes që nuk e ka shembullin në botë. Bota ka shpëtim vetëm nën flamurin e tij. Përveç kësaj, unë u them edhe këtë. Askush nuk mund të gjykojë për fenë e dikujt tjetër. Askush nuk mund të vendosë që filani është i kësaj apo i asaj feje. Çdo njeri vetë vendos për fenë e tij. Disa qeveri ekstremiste apo hoxhallar ekstremist le të na pandehin si jo musliman. Por për ne ata nuk na vlejnë fare. Unë jam musliman dhe me bekimin e Zotit të Madhërisëm, të gjithë ata që kanë pranuar Mesiun e premtuar alayhis salam janë musliman. Madje janë më musliman se ata që nuk e kanë pranuar Mesiun e premtuar. Kështu e kupton çdo Ahmedian. Me veprimet e tyre të padenja, kundërshtarët asnjë fije nuk mund t'i sjellin dëm Ahmediatit. Ndërsa nëse ndonjë qeveri apo ministër apo shërbëtorët e tij bëjnë mizori kundër Ahmedianëve, atëherë vetëm e njollosin veten dhe vendin e tyre në botë. Nëse i bëhet nami ndonjë qeverie, nuk na prishet ndonjë punë, por megjithatë, duke qenë pakistanez, ndihemi të turpuruar. Por kur njolloset vendi, atëherë çdo Ahmedian i atij vendi shqetësohet tej mase, sepse ne kemi dhënë sakrifica të mëdha për atë kom. Ata jo vetëm që e njollosin vendin duke bërë vrasje në emër të fesë, por gjithë këtë masakër e bëjnë në emër të Islamit. Pra, në emër të asaj feje që është feja e paqes, vllazërisë dhe dashurisë, dhe në këtë mënyrë e njollosin edhe Islamin. Kurse Allahu i Madhërisëm thotë që duhet të bësh mirësi edhe me armikun dhe thekson që drejtësia duhet të jetë primare. Zoti urdhëron: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Wattaqullah." Kjo është porosia e Zotit. Domethënë, armiqësia ndaj ndonjë populli
kurse si nuk duhet ju nxis që të bëni padrejtësi ndaj tij. Bëni drejtësi, sepse kjo është më afër takuas, pra më afër druajtjes ndaj Zotit. Kijeni druajtje ndaj Zotit, thot Allahu. Ky është mësimi i Islamit. Ne përpiqemi t'u mbyllim gojen kundërshtarëve të Islamit, të cilët e akuzojnë Islamin. Këtë punë ne e bëjmë duke treguar mësimin e bukur të Islamit dhe duke thënë që muslimani i vërtet gjithnjë ka parasysh druajtjen ndaj Zotit dhe pëlqimin e tij. Në asnjë mënyrë nuk mund të ndodhë që një musliman i vërtet të flasë për padrejtësi dhe dhunë. Por problemi këtu, pra në Pakistan, është që populli po ndjek ata njerëz të cilët nuk kanë fare druajtje ndaj Zotit. Dhe si të tillë, vetëm dhuna dhe padrejtësia mund të burojnë prej tyre. Diçka tjetër ata nuk mund të ndjelin. Vetëm para 2 ditësh, këtu në Angli, me rastin e 100 vjetorit të Xhamatit Musliman Ahmedia të Anglisë, ishte organizuar një ceremoni në Parlamentin Britanik, në të cilën morën pjesë 42 deputet. Kishte marrë pjesë edhe i nderuari zëvendës kryeministër i Britanisë. Po ashtu kishin marrë pjesë 6 ministra, diplomatë të ndryshëm dhe intelektual të tjerë. Edhe para tyre, duke përmendur mësimin e bukur të Islamit dhe modelin e shkëlqyer të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, u kam treguar se cili është Islami i vërtet. Të gjithë pohonin se fjalimet tuaja gjithmonë për këtë temë flasin. Xhamati Musliman Ahmedia gjithmonë flet për paqen dhe pajtueshmërinë, por jemi vërtet të shqetësuar nga veprimet që bëjnë grupe të tjera muslimane. Disa politikanë flasin haptas, ndërsa disa të tjerë për shkak të arsyeve të tyre politike flasin në nxë. Sidoqoftë, kur unë flas duke ju referuar Kuranit famlar dhe modelit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, atëherë ata e kuptojnë se cili është mësimi i vërtet i Islamit. Disave u bën kaq shumë përshtypje saqë edhe shprehin përshtypjet e tyre. Një diplomat i krishter që ishte i pranishëm në ceremoninë që u zhvillua, siç u tregova 2 ditë më herët, më tha, çdo fjalë që shqiptonit duke ju referuar Kuranit dhe modelit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, më hynte drejt në zemër. Ai veti është i krishter dhe kam edhe miqësi me të, sepse shpesh vjen në eventet tona. Andaj i thash, këto gjëra nuk ju kam thënë vetëm që të mbeten në zemrën tuaj, por që ju t'i shprendani edhe në rrethin tuaj shoqëror. Më tha që e bën këtë punë dhe do ta vazhdoj ta bëj. Pra, edhe zemrat e jo muslimanëve ndikohen nga mësimi i bukur i Islamit. Por ata hoxhallar që janë zemërgur, që e dinë këtë mesazh dhe dëgjojnë edhe prej nesh, në vend të ndikohen, bëhen edhe më shumë zemërgur. Përsa u takon neve, ne po bëjmë punën tonë, duke u alarguar keq kuptimet atyre që morën përshtypje të gabuara për Islamin. Kjo është detyra jonë, që t'ia tregojmë botës bukurinë e Islamit, dhe inshallah taala ne do të vazhdojmë ta bëjmë këtë detyrë. Por politikanët e vendeve islamike, po ashtu edhe disa njerëz të shquar duke ndjekur hoxhallarët e vendeve të tyre, bojnë mizori në emër të Islamit ndaj ahmedianëve. Kjo është puna e tyre. Dhe ashtu siç ne do të avijojmë punën tonë, le të avijojnë edhe ata të tyre. Ne nuk duhet të kemi as pak frikë nga kjo gjë. Siç u thash, ne as nuk mbajmë shpresë për tyre, as nuk shikojmë drejt tyre. Nëse ata do të qeverisin me drejtësi, do të japin fund dhunës, atëherë duke zbatuar porosinë e Allahut, do të shpërblehen prej tij. Zoti ynë është me ne.
ai vazhdimisht na jep shpresë, ai na mbron. Po të mos ishte kjo, siç u kam treguar shumë herë, planet e tyre janë vërtet shumë të rrezikshme. Allahu i lartësuar sipas premtimit të tij do të na bekojë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër inshallah. Por edhe mizorët do të kapen dhe patjetër që do të kapen inshallah. Prandaj, në vend të kemi shpresë nga ndonjë qeveri e botës, ne duhet të shohim vetëm drejt Zotit. Ka nevojë që ne t'i drejtohemi fytyrës së Tij dhe të ndjekim urdhrat e Tij. Të ashtu quajturit autoritar të fesë mëtojnë që ata që nuk besojnë sipas pohimeve të tyre janë të mallkuar dhe të përzënë nga Zoti dhe të shkojnë në xhehenem dhe me deklarata të tilla u kanë dhënë liri të plot nxënësve të tyre, shërbëtorëve të tyre që të ushtrojnë çfarëdo lloj dhune kundër ahmedianëve. Pikërisht kjo po ndodh në Pakistan. Qeveria që vetëm pretendon se ligji është mbi gjithçka atje, jo vetëm që nuk merr asnjë mas kundër mizorëve, por bashkëpunon me ta në këtë mizori. Vetëm 2 ditë përpara, një ahmedian u martirizua në Karachi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Zotit dhe tek ai do të kthehemi. Një tjetër u sulmua në Gjehlam, aq sa u plagos rënd, i cili aktualisht është shtruar në spital. Zoti i dhën shëndet, mbrojtje dhe shërim. Përveç këtyre, martirizimi që u bë në Karachi, u plagosën rënd edhe disa jo ahmedian të gjorë, që janë shok të tij, të cilët gjendeshin në makinë bashkë me të, pra me dëshmorin. Zoti u dhën shëndet edhe atyre. Edhe ata janë shtruar në spital. Njëri prej tyre është në gjendje kritike. Sidoqoftë, Allahu i lartësuar thot që këto gjëra nuk janë të reja. Edhe të ashtu quajturit autoritar të feve të kaluara në këtë mënyrë silleshin. Por Allahu i lartësuar deklaron që çdo kush që i nënshtrohet pëlqimit të Allahut dhe bën mirësi, shpërblimi i tij është te Zoti i tij. Për jo ahmedianin që ju tregova se është lënduar keq, ai është nga Karachi. Është edhe një tjetër që është nga Gjehlami, nga Saraje Alamgiri. Me bekimin e Allahut ai është jashtë rrezikut. Zoti i dhënë shërim të plot. Pra, unë po ju thosha se Allahu i lartësuar thot se çdo kush që i nënshtrohet pëlqimit të Allahut dhe bën mirësi, shpërblimi i tij është te Zoti i tij. As një fetar apo as ata që ushtrojnë dhunë në emër të fesë, apo ndonjë parlament apo ndokush tjetër, nuk mund të lëshojnë njerëzve certifikata duke vlerësuar se do të shkojnë në xhenet apo në xhehenem. Allahu i lartësuar, që di gjendjen e zemrave të njerëzve, deklaron që ai që bën mirësi dhe bën për të fituar pëlqimin e Allahut, që hyn në bejtin e imamit të kohës, dhe hyn sepse është porosia e Allahut dhe e të dërguarit të tij, atëherë ai nuk duhet të ketë as frikë as pikëllim. Çdo vepër bëhet për të fituar pëlqimin e Allahut e në përputhje me mësimin e tij e bën vepruesin e saj fitues të pëlqimit të Allahut. Prandaj, çdo ahmedian që ka bërë bejtin e Mesiut të premtuar alayhis salam, duke ndjekur porosinë e Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, patjetër i është nënshtruar Allahut. Patjetër që është musliman. Madje
është musliman i fortë që gëzon dashurinë e Allahut të lartësuar. Për të qenë si musliman, ati nuk i nevojitet as fare miratimi apo vula e ndonjë parlamenti. Sipas këtij ajeti që recitova, ai që deklaron se jam musliman tek Zoti i lartësuar është musliman. Allahu thot: "Man aslama wajhuhu lillahi." Çdo kush që i përkushtohet tërësisht Allahut dhe deklaron se jam musliman, ai është musliman. Këtu Allahu i lartësuar nuk ka thënë që dikush tjetër duhet ta thotë rreth tij nëse është musliman apo jo. Por tha që çdo kush vetë duhet i nënshtrohet Allahut dhe pastaj të deklarojë domethënë duke thënë kështu me vetë dije të plot bëhem musliman dhe jam i gatshëm të pranoj të gjitha obligimet me të cilat ngarkohem për të qenë si musliman. Më pas Allahu tha: "Wa huwa muhsinun." Ai duhet të jetë mirëbërës. Pra, ai të bëjë të gjitha veprat që ka urdhëruar Zoti në mënyrën më të mirë. Kjo është përgjegjësia të cilën ai duhet ta ngrejë. Dhe kur është fjala për zbatimin e të gjitha porosive të Allahut, atëherë kjo do të thotë që ai të largohet nga çdo vepër e keqe. Nëse do të jetë kjo gjendja e tij, atëherë Allahu i lartësuar do ta shohë me dashuri atë njeri. Pastaj Allahu thot që nëse do të bëheni të tillë, atëherë nuk duhet të keni as frikë e as pikëllim. Veprat e mira mundsojnë faljen për gjunahet e mëparshme, ndërsa vazhdimësia në këtë rrugë, mbrojtja nga veprat e këqija, dhënia e përparësisë ndaj besimit mbi botën e shpëtojnë besimtarin edhe në të ardhmen, dhe kështu e bëjnë atë të qetë nga frika apo pikëllimi. Duke shpjeguar këtë ajet, Mesiu premtuar Islam thot: në gjuhën arabe, fjala Islam do të thot të paguash paraprakisht për diçka, të angazhohesh dikë në punën tënde, të kërkosh paqe apo kompromis, të heqësh dorë nga diçka rebele. Pra, këto 4 gjëra janë: të paguash paraprakisht për diçka, të angazhohesh dikë në punën tënde, të përpiqesh për pajtim dhe të largohesh nga çdo grindje. Pastaj Mesiu premtuar Islam thot: ndërsa kuptimi terminologjik i fjalës islame është ai që përmendet në ajetin bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Vërtet, ata që i nënshtrohen Allahut dhe janë mirëbërës do ta kenë shpërblimin te Zoti i tyre. Nuk do të friksohen e as do të pikëllohen. Domethënë, Mesiu premtuar Islam thot, domethënë muslimani është ai që i dorëzohet tërësisht Allahut, e dedikon veten për t'i plotësuar pëlqimet dhe dëshirat e Zotit dhe angazhohet për të bërë vepra të mira për hir të tij, duke ja kushtuar vetëm atij të gjitha aftësitë e tij. Shkurt, edhe me besim, edhe me praktik, të bëhet vetëm i Zotit. Të bëhesh i Zotit me besim do të thot ta kuptosh veten si një gjë që është krijuar për ta njohur Zotin, për t'i u bindur atij dhe për të fituar dashurinë dhe pëlqimin e tij. Kurse të bëhesh i Zotit edhe me praktik do të thot vetëm e vetëm për hir të Zotit të bësh vepra të mira që të rrjedhin nga aftësitë dhe mundësitë që ta ka dhënë ai. Këto vepra duhet të bësh me kaq vullnet e dëshirë saqë ta shohësh të adhuruarin e vërtet në pasqyrën e bindjes. Kjo është pra ajo pozitë e lartë që duhet të arrijmë.
edhe me besim, edhe me praktik. Nëse do ta bëjmë reformën tonë, nëse ne e kemi të fortë besimin, nëse i kemi parasysh veprat tona që a janë sipas pëlqimit të Zotit apo jo, ose a jemi duke i bërë ato sipas pëlqimit të Zotit apo jo, nëse ne u kushtojmë rëndësi lutjeve, atëherë ligjet botërore të njerëzve të kësaj bote ose dhuna e ushtruar në saj të ligjit ndaj nesh nuk mund të na dëmtojnë as pak. Në dukje ajo mund të na dëmtojë, por te Allahu i lartësuar ne do të jemi të pranuar. Kurani famlart na ka forcuar zemrat duke shpjeguar me shembuj të ndryshëm rreth atyre që bëjnë mizori. Magjistarët që kishin ardhur për të ballafaquar me Hazret Musain alayhis salam, të cilët më vonë i u bindën Musait. Edhe ata këtë ja than faraonit: "Faqzi ma anta qad." Bëje atë që ke për të bërë. "Innama taqzi hadhihi al-hayat ad-dunya." Ti mund të veprosh kundër nesh vetëm në jetën e kësaj bote. Pra i than, vetëm jetën e kësaj bote mund t'ua merrte ai. Prandaj, edhe nëse një qeveri përgatitet për të ushtruar dhunë kundër besimtarve, atëherë ajo duhet ta di edhe fundin e besimtarve, edhe fundin e faraonëve. Fitoria e fundit me bekimin e Allahut të lartësuar gjithmonë është e besimtarve, dhe edhe këtu do të jetë inshallah taala. Pra, ne kemi për të treguar atë besim që nuk u trembet njerëzve të kësaj bote. Nëse duhet të kemi ndonjë frikë dhe pikëllim, atëherë ajo duhet të jetë vetëm për hatrin se si ta fitojmë pëlqimin e Allahut, si të gjejmë afrimin me të, duke treguar standardin e atyre që deklarojnë për Islamin dhe besimin dhe bëjnë mirësi. Allahu i lartësuar në surën An-Nisa thot: "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila." Kush mund të jetë më i mirë se ai në besim, i cili ja përkushton gjithë vëmendjen Allahut, dhe ai është edhe mirëbërës dhe ndjek rrugën e Ibrahimit besnik. Allahu e kishte bërë Ibrahimin shok. Pra, ka nevojë ta ndjekim milletin e Ibrahimit nëse duam të bëhemi shok të Allahut. Fjala millet ka kuptime të ndryshme. Një kuptim i saj është rruga, mënyra. Ajo ka edhe kuptimin e fesë. Një veçori që ja përmend Allahu Hazret Ibrahimit a.s. është "Wa Ibrahim alladhi waffa", do thot dhe Ibrahimi që u tregua besnik. Mesiu premtuar a.s. lidhur me këtë thot: "Rruga për të gjetur afrimin me Allahun është që njeriu të tregohet besnik për hir të tij." Shkaku i afrimit që kishte gjetur Hazret Ibrahimi a.s. ishte pikërisht ky. Siç Allahu thot: "Wa Ibrahim alladhi waffa", Ibrahimi është ai që u tregua besnik. Të tregohesh besnik ndaj Zotit dhe të kesh vërtetësi dhe sinqeritet ndaj tij kërkojnë një vdekje. Gjersa njeriu nuk bëhet i gatshëm për të hequr dorë nga kënaqësitë dhe krenaritë e kësaj bote, dhe nuk del përpara për të pranuar çdo lloj fyerje, vështirësie dhe shtrëngimi për hir të Zotit, nuk mund të lindë kjo veti tek ai. Derisa ai nuk bëhet tërësisht i Zotit të lartësuar dhe nuk bëhet i gatshëm për të duruar çdo vështirësi, besnikëria dhe sinqeriteti vështirë t'i afrohen atij. Zoti i lartësuar kërkon vepra dhe ai kënaqet vetëm nga veprat, kurse veprat vijnë përmes rrugës së shqetësimit. Por nëse njeriu angazhohet për të pranuar shqetësimet për Zotin, atëherë Zoti i lartësuar nuk e vën në shqetësime. Të pastrosh zemrën nga gjithçka tjetër dhe ta mbushësh atë me dashurinë hyjnore, të ecësh sipas dëshirës së Zotit të lartësuar, ta ndjekësh atë ashtu siç ndjek hija trupin, pra të mos kesh asnjë dallim midis dëshirës sate dhe
të Zotit, të gjitha këto vinë me anë të lutjes. Dhe pikërisht këto ishin veçoritë e Hazrat Ibrahimit alayhis salam. Më tutje Mesiu i premtuar alayhis salam thot, kuptimi i Islamit mund të realizohet në një njeri vetëm atëherë kur ai dedikohet për Zotin e për rrugën e tij, me gjithë qenien dhe me të gjitha fuqitë e tij, të jashtme e të brendshme, dhe amanetet që ai i ka marrë nga Zoti i Madhrishëm t'ia kthej përsëri atij, dhuruesit të vërtet. Dhe jo vetëm me besim, por edhe me praktik ta pasqyrojë Islamin dhe thelbin e tij të përsosur. Kjo do të thotë se ai që deklaron të jetë musliman duhet të provoje se duart dhe këmbët e tij, zemra dhe truri i tij, mendja dhe intelekti i tij, mëshira dhe zemërimi i tij, dija dhe përdallimi i tij, të gjitha fuqitë e tij fizike dhe shpirtërore, nderi dhe pasuria e tij, rehatia dhe kënaqësia e tij, çdo gjë që buron nga trupi i tij, që nga koka deri te këmbët, së jashtmi apo së brendshmi, madje edhe qëllimet dhe dëshirat e tij të fshehta, të gjitha këto i binden Zotit në atë mënyrë siç i binden njeriut gjymtyrët e tij. Pra, duhet të provohet se gjithçka që është e tij nuk është e tija, por është bërë e Zotit të Madhrishëm, dhe të gjitha fuqitë dhe aftësitë e tij janë në shërbim të Zotit, sikur ato të jenë organe hyjnore. Kjo është pra ajo pozitë e lartë që çdo ahmedian duhet të arrijë, të cilën çdo kush nga ne duhet të arrijë. E kur ne do të përpiqemi për të arritur këtë pozitë, vetëm atëherë mund të deklarojmë të jemi musliman të vërtet. Edhe vetëm atëherë mund të hyjmë në mbrojtjen e Allahut të lartësuar. Zoti i Madhrishëm e bëft xhamatin në përgjithësi, pra shumicën e xhamatit, ta ketë këtë pozitë dhe ajo tu përkushtoj lutjeve. Xhamati na bëft të kemi ngjyrën e Islamit të vërtet dhe duke tërhequr bekimet e Allahut të Madhrishëm, të hyjmë në grupin e atyre për të cilët Allahu thot bushra lil muslimin, qofshin gëzuar ata që i nënshtrohen sinqerisht Allahut për të ndjekur porositë e Islamit. E kur na vjen gëzimi prej Zotit, atëherë do të shohim edhe përfundimin rrënjësor të armikut. Zoti bëft që shumica nga ne të përkushtojnë lutjeve, madje çdo ahmedian të përkushtojë lutjeve dhe të kërkojë një lidhje dhe të krijojë një lidhje të veçantë me Zotin e lartësuar. Dhe shpejt ne të shohim edhe fundin e kundërshtarëve. Pas kësaj, siç u tregova gjatë fjalimit që është martirizuar një ahmedian, do të përmend disa të dhëna rreth tij. Inshallah pas namazit të xumas do të udhëheq gjenazën e tij gaib. Martiri quhet Chaudhry Hamid Sami Sahib, ishte i biri i Chaudhry Abdus Sami Khadim Sahibit, jetonte në Gulshan Iqbal të qytetit Karachi. Ai u martirizua më 11 qershor. Ahmediati në fisin e tij ka ardhur përmes gjyshit të tij, i nderuari Chaudhry Abdur Rahim Sahibi, i cili ishte nga Gurdaspuri i Indis. Po ashtu, gjysha e tij, Serdar Begum Sahiba, ishte e bia e Chaudhry Muhammad Ismail Sahibit, që ishte sahabi Mesiut premtuar. Gjyshi i tij, Chaudhry Abdur Rahim Sahibi, kishte bërë betin në vitin 1924, pas të cilit atij ju desh të përballej me kundërshtim të ashpër nga ana e prindërve të tij. Pra, ky kundërshtim nuk është i ri. Ky vjen që nga fillimi. E si e kundërshtonte babai i tij si e ndeshkonte babai i tij për shkak se ai kishte pranuar xhamatin Ahmedia. Ai, pra babai i tij, vendoste këmbëzat e krevatit në shputat e duarve të djalit dhe i lidhte me litar dhe vet flinte në atë krevat, ndërkohë djali gjithë natën detyrohej ta kalonte në këtë gjendje. Nga kjo torturë atij i mbetën shenja në duart e tij. Më në fund, në vitin 1929 ai mërgoi në Lahore. Edhe Hamid Sahibi, pra dëshmori, lindi në Lahore. Me arsim ai ishte ekonomist i licencuar nga shteti, po ashtu edhe babai i tij kishte të njëjtin status.
Ata kishin një firmë që drejtonin. Ai u martirizua në moshën 48 vjeçare. Me bekimin e Zotit ai ishte edhe musi, pra kishte dedikuar një të 10-ën e të ardhurave të tij në rrugën e Zotit. Pas faljes së ikindis, afërsisht në orën 6:30, ai po kthehej me makinë nga zyra e tij, që ndodhet në Jinnah Road në Karachi. Ai kishte edhe ca shok që nuk ishin ahmedian. Akoma nuk ishte shkuar shumë larg zyrës, që disa sulmues të panjohur që ishin me motor ju drejtuan me një breshëri plumbash. 6 plumba ai kishte marr vetëm në ball e disa të tjerë në mes e në fytyrë, me të cilat ai menjëherë ra dëshmor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe te ai do të kthehemi. Edhe shokët e tij të tjerë, siç u thash, janë plagosur dhe njëri prej tyre është në gjendje kritike. Allahu i mëshiroft gjithata. Duket se shoku i plagosur nuk i ka marrë drejt për drejt plumbat, por ato së pari e përshkonin dëshmorin dhe më pas goditnin edhe shokun. Dëshmori ishte edhe sekretari i financës së lagjes në xhamat, po ashtu ai ishte sekretari i financës edhe të ensarve, pra atyre që janë mbi 40 vjeç në xhamat. Ishte njëri shumë gazmor, dashamirës, me virtyte të larta. Te fytyra e tij gjithmonë kishte një buzëqeshje. Kujdeset skajshmërisht për njerëzit me të cilët jetonte. Ishte shumë i butë ndaj bashkëshortes, fëmijëve dhe po ashtu edhe ndaj të tjerëve. Presidenti i xhamatit të lagjes së tij thotë, dëshmori ishte jashtëzakonisht i bindur për punët e xhamatit. I kisha thënë që ta paguante kontributet e tij që në muajin maj, dhe ai kështu kishte vepruar. Madje kishte dhënë më shumë se sa kishte premtuar. Një ditë para se të martirizohej, kishte mbajtur dhe një mbledhje me ata që kanë bërë vesiat, pra ata që kontribuojnë të paktën një të 10-ën e të ardhurave të tyre në xhamat. Dhe në këtë mbledhje kishte mbajtur një fjalim duke shpjeguar rëndësinë e sistemit të kontributeve në xhamat. Ishte folës shumë i mirë, ndihmonte shumë ata ahmedionin të punësoheshin. Ai ka lënë pas bashkëshorten Hamida sahibën, 2 vajza Urusen dhe Barian, 14 dhe 7 vjeçe, dhe djalin Rasi Ahmedin që është 9 vjeç. Allahu dhënë durim dhe kuraje dhe vetë u bëft kujdestari dhe ndihmtari tyre në çdo situatë të jetës së tyre. Përveç këtyre, ai ka vëllezër dhe motra që jetojnë jashtë Pakistanit. Allahu ja ngrit nivelet dëshmorit në xhenet. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر